Unë të gjuj ty të ekë, mos e këshu në të roku. Binak, që kjo është prëva maron, dyhe njët e këmë bojë, ne e këmë dështu, ne e këmë qëllu. Gjini ka maltretoni, ko që si shumë, dhe pa nevoj? Sa në s'këna bojë mëna, i me e s'ketu, vinë s'më keme morë. Që e fisht, ku e në të qëkri? Këshërë shëjtoni në tirë që. Mu vesh një parë patika me mi blejë faliminderit. S'ka problem sot, patika ti blinë lota. Ne me lotë, a ma mirë është me pasë tensioni në ollë të atë nollë. Ja, na, so ma natë ma mirë. Pse më në lukë më bënë me i në Instagram? Arë, pa në lukë në satë se ta këmë dru pasfordin. Lapidoria jo. Lapidoria? Shurim bësë për shurim se për nani në babin a drejtë që dëve. Qu? Ma pa shëtë të një. Ma pa, për për vëjnë. Ma. Që e ka lënë që tonë vazhdojnë me fosin tjetë. Hajde. Ma.